Përveç numrit të madh të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë, një tjetër problem shqetësues për të gjithë është edhe ajri. Ka filluar të bien temperaturat, ka filluar të kemi mjegull dhe si rezultati krejt saj, edhe cilësia e ajrit në vendin tonë lë pak për të dëshiruar. Nisur nga deklarata e sot me Institutit të Shëndetit Publik në Kosovë që një pjesë e caktuar e shoqërisë tonë të kursej daljet për shkak të cilësisë së ajrit, ne vendosëm që të flasim në detaje për këtë çështje, të kuptojmë cila është realisht cilësia e ajrit në vendin tonë dhe për të folur për këtë kemi kënaqësinë që me ne në studio nga Instituti Hidrometeorologjik I Kosovës kemi zotrin Shkumbin Shala. Zotri Shala, faleminderit shumë që jeni sot. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë, sa është shqetësuese cilësia e ajrit në Kosovë? Tham që sot Instituti I Shëndetit Publik në Kosovë doli me një deklaratë ku kërkon të njerëzit të cilët kanë probleme me rrugët e frymarrjes ose probleme tjera të kësaj natyre shëndetësore, gjithmonë po flasin të kursejnë daljet, cila realisht është cilësia e ajrit në vendin tonë. Cilësia e ajrit është domethënë një element jashtëzakonisht I rëndësishëm sa I përket cilësisë të jetës dhe parametrave të tjerë. Siç e potencuat edhe ju, ne tash veç po himi në periudhën e dimrit dhe kur himi në këtë periudhë zakonisht kemi rritje të disa parametrave, të cilët janë kryesisht pluhri, PM10 dhe 2.5, ndërsa parametrat tjerë janë mëna vlerave të lejuara. Sa I përket informacionit të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, ne inkurajojmë të gjitha institucionet apo institucionet qoftë edhe mediave që të informojnë rreth cilësisë së ajrit dhe këto të dhëna mund t'i gjejnë tek websajti I Agjencionit Mbrojtjes Mjedisit, Institutit Ndotjik apo Ministrisë. E vetmja vërejtje që kisha mujt me potencu është informacioni I Institutit të Shëndetit Publik që të potencohet se ku I kanë marrë ato informacione, sepse ato ke vetëm një informacion se gjendja e ajrit nuk është e mirë, vërtet nuk ka qenë e mirë këto ditë, kemi pas tek kalim të pluhurit PM10 dhe 2.5, po nuk I referohet asnjë burim të caktuar. Gjë që na lë me dyshu në deklaratën. Kjo situatë, e qëtë edhe në konfuzion edhe qytetarët se ku janë referu, dhe me thonë, kësa informata se gjendja cilësisë së ajrit është jo e kënaqshme. Ne me ligjë e kemi obligim që të monitorim cilësinë e ajrit, Instituti Hidrometeorologjik e bën këto përmes dëmtuesstacioneve fikse dhe një mobil, këto të dhëna janë të qasshme për secilin qytetar dhe institucion që dëshira ndishe ato të dhëna dhe mund t'i qasët dhe mund t'a shpërndon si informacion I cili është jashtëzakonisht shumë rëndësishëm. Sa I përket asaj se a duhet të dilet në këto kushte kur cilësia e ajrit nuk është e kënaqshme, Instituti dhe Agjencioni për Mbrojtjen e Mjedisit ka përpilu një zus, ku mund t'a gjenë në website dhe mund t'i referohen aty zusi se cilat grupe, në qëfar kriteri, në qëfar kushte mund të kenë aktivitete të shtuar jashtë apo të qëndërim rena. Me një fjalë, është një lloj udhëzuese që gjithë mund ta kemi edhe... është një udhëzues me gjitha detajet plotësuese për se cilin parametër, për se cilin nivel të ndotjes, edhe ato se cili një shumë thjesht mund ta klikën dhe ta gjenë. Me një fjalë, kam edhe këtu me veti, ku kjo udhëzues I spjegën gjitha detajet sa I përket parametrave ndasë. Dhe aty mund të kuptojmë të gjithë nëse është në rregull për ne që dalim të vizim ose shumë vërtet. Të zhvillojmë ndonjë. Për shkak edhe këtyre kushteve, siç e thatë ju, uljes së temperaturave, ardhes së mjegullit, ngritjes së lagësisë së ajrit, kemi pas qetësi sa I përket erënave dhe gjithë ty pas parasysh edhe temperatura është ulë, janë shtu faktorët antropogjen dhe janë liru materjet ndotëse që janë ajrë që bëjnë ajrin më të ndotur. E kuptoj. Dhe kur jemi tek fajtorët, nëse mund të themi, më të mëdhenjtë të ndotjes së ajrit në Kosovë, I kemi në Obileç, në Drenas, në vetë kryeqytet, në makina tonat, me një fjallë gjithë jemi nga pak fajtorë. Me një fjallë vetë njeriu faktori kryesor që ndot ajrin. Këto borime që ju I ceket, I shërbejnë kualitetit të jetës tonë. Dhe ky kualitet të jetës tonë e ka një kosto, e cila në mënyrë direkte ndikon edhe të kualitetit cilësisë së ajrit. Ne sa më pak që shpenzojmë energji, e kursejmë edhe kualitetin e ajrit. Do më thonë, jemi na faktorët ata që e ndotë të ajrin. Faktorët që ti përmenë, që janë qoftë termocentralet apo fabrikat e tjera, janë pikrisht ata, një pjesë e transportit në zona urbane, ekonomitë familjare, rrugët, këto janë disa faktorë kryesorë që mund t'i gjeni edhe në raportet tona të publikura zyrtarisht që janë në websajtet e ministrisë. Cili është ndotë si më I madhë? Po ka pos diskutime shumë, kjo është pytje që vazhdimisht na u bëhet neve, ne në basë të asaj që kemi pa dhe në basë të asaj që kemi për cilë, ne me kujdes të shtuar, konforme dhe direktives të bashkimit e Europian që është 2008 fraksion 50,
I kemi shpërndarë stacionet në gjithë Republikën e Kosovës dhe të e posë parasysh se burimi më I madh I ndotjes ajrit është termocentralet ekzistuese që kanë një vjetërsi jashtëzakonisht të madhe. Ne kemi vendosur 3 stacione fikse dhe ato stacione fikse janë online, siç e thash, mund të qasët secili qytetar që është I interesuar dhe ndotja kryesisht bazë matjeve tona që kemi që 10 vite na del që ndotja më e madhe është në Vilesh. Edhe këtë ditë që johet sekët që ndotja ajrit është Jo alarmant, po e ngritur, pikrisht vlerat më të larta kemi marrë nga stacionet që janë në Vilesh. Pason për shembull pjen dhe që është vlerë ditore 50 mikrogram për metër kub, ndërsa në Vilesh ditën e fundit kemi regjistruar 80 mikrogram për metër kub. Po në Prishtinë? Në Prishtinë akom 81.5 mikrogram për metër kub dhe në qytete tjera që kanë qenë më të larta se vlerat që janë këtu. Po flasim edhe për qytete tjera, përmendëm Drenasin, nëse zgaboj, po Feronikelin përmendëm. Është Gjilani, është Peja, janë disa prej qyteteve të Kosovës që cilësohen si, të themi, më të ndihshme në këtë aspekt. Është cilësia e ajrit më e dobët. Po ne si shtet jemi në zhvillim dhe kryesisht zonat urbane janë zona që më shumë është duke u ngarku, duke u gravitu nga zonat rurale në zonën urbane gjithë njerëzve dhe kjo ngarkesë në një farë forme e ban që ajri më qenë edhe më I ndotur. Kryesisht në zona urbane kemi ajrin e ndotur, në përjashtim për shembull në ato zona ku ka dhe industri që është që rëndon hala më shumë. Zonat për shkak si Obiliqi, Prishtina, Gjilani, Prizreni, Peja, Honi e Lezit për shkak janë zona që pikrisht për shkak të e ditë se atje ajri mundet me qenë më I ndotur, ne I kemi vendosur stacionet tona që në mënyrë automatike masin ndotjen e ajrit në kohë reale. Dhe kur kemi parametra të cilat na tregojnë ndotje të madhe, po besoj që ka edhe masa konkrete ndaj këtyre që cilësohen si ndotësit më të mëdhej. A mund të flasim për to? Po, ne jemi në qendër sa I përket fushës së ajrit, po përgjegjësia kryesore nuk I ka vetëm ministria jonë, ku unë jam. Ne jemi me ligjë të obligun që me monitoru si sinajt dhe me raportu. Kemi pas edhe rëllë gjithmonë koordinus, jemi koordinu aktivitetet me institucionet tjera. Ta zame Ministrinë e Tregtisë, ku ju kemi rekomandu dhe ekzistojnë baza ligjore që të kontrolohet kualiteti I natës, me Ministrinë e Tregtisë prapë që vjetërsi automjetëve mos jetë e madhe në mënyrë që mos ketë ndotje shumë madhe. Te Ministria për shembull e Zhvillimit Ekonomik kemi pas raste që ju kanë rekomanduar që të kenë kujdes të operatorët e mëdhaj ekonomik që të vendosin filtër dhe të respektojnë standardet. Kemi një përmirësim, po ende nuk është në ato standardet e kënaqshme, duke bazuar gjithmonë vlerat që ne kemi nga matet tona që janë të pranueshme. Këto dhëna janë valide, janë online, raportohen edhe në Agjencinë Evropian në kohë reale. Jo vlen me potencuar dhe si fakt që në raportin e fundit të progresit, të Komisionit Evropian e nxjerr sektorin e monitorimit sisajrit si sektor me të arritje jashtëzakonisht të mëdha, pikrisht sa I përket monitorimit dhe informimit të gjendjes së sisajrit. Me një fjalë dua të them që ne si institucion dhe si ministri po kryjmë ato obligimet tona, po monitorojmë ajrin, po I rekomandojmë institucionet çka të bëjnë dhe secili ta kryj punën konform ligjit dhe rregullave dhe gjendja ajrit do të përmirësohet. Po në një vend, në një shoqëri në zhvillim, me gjithë këtë zhvillim që ndodh, qoftë ndërtimi I infrastrukturës, rrugës, objekteve dhe fabrikave të ndryshme, e kemi vështirë që ta stopojmë ndotjen e cilësisë së ajrit. Ndotja realisht është aty si ndër vite tjera. E kuptoj. Dhe unë do doja përmendet që keni një sukses të madh sa I përket çasjes dhe krijimit të mënyrave për mbrojtjen e ajrit në vendin tonë. Nëse do të bënim një krasim në mes të Kosovës dhe vendeve të themi fqinje sa I përket cilësisë së ajrit, si qëndroj? Sa I përket duhet ta cekeni fakt, sa I përket monitorimit dhe informimit dhe raportimit me cilësitë e ajrit, ne jemi shumë më mirë se sa vendet e tjera. Po, e kuptojmë se jemi më mirë se të tjerët, por sa I përket cilësisë së ajrit. Sa I përket cilësisë së ajrit jemi pothuaj të ngjajshëm. Me ndaj dallim të veçantë për shembull Bosnia në disa zona për shkak të industrive të metaleve dhe të naftës ka ndotje më të madhe, një pjesë e jugut Shqipërisë, Tirana për shembull, janë qytete më të ndotura. Po, në përgjithësi, ajri është fenomen që nuk një kofe, nuk një asgjë dhe shpërndarja e ajrit bëhet, thoja e një treqme, është si në region, si në Kosovë është aty për aty. Kemi pas për shembull një fenomen gjatë periudhës verës, ku kemi pas erë të fuqishme nga shkretira e Saharës dhe
ato erën ai pluhur e ka frekuentu edhe Kosovën dhe gjithë Ballkanin dhe ndotja ka qenë pothuaj e ngjashme. Nuk mund të bëjmë kufi në këtë. Jo, nuk mund të bëjmë kufi sa I përket ndotjes së ajrit. Është I depërtueshëm sidomos kur kemi rrymim të ajrit fuqish me shpejtësi të madhe të erës, ajo ndotje depërton në gjithë territorin. Kudo në botë, nuk na kurse në asnjëve. Zotri Shala, nëse flasim për të themi këto mjetet online që na tregojnë cilësinë e ajrit në për zona të caktuara. Shpeshherë kemi pas mundësi me dëgjuar ankesa të njerëzve të cilët thonë që nuk është që janë shumë reale. Na ndrena se kemi katastrofale, ose të tjerë që thonë, pa ja se të Prishtinë është merë nuk mundet me qenë aq pak. Sa realisht janë të besueshme krejto dhe cilat janë komentet që ju I keni marë sa I përket krejt kësaj punë në këtë aspekt. Do të gjithmonë nga ana qytetarëve po flasim. Ne konsiderojmë çdo pyetje që është arsye sepse është ajri ndotur dhe nuk e marrëm me ndaj rezervë dhe I kuptojmë të gjithë. Po ne për neve mjafton një profesionist që ta lexon informacionin apo të bazohet. Po do të them me këtë që stacionet tona janë stacione që punojnë me standard, edhe ai standard bëron nga direktiva për aeroportet e Evropës që 2008/50. Nëse dikush don të holumtoj, që I propozoj se cili që është interesum dhe që I ka dyshim në matjet tona, le të holumtoj, le të merë dokumentet zyrtare dhe standardet që janë të pranushme, qoftë për bashkësisë europiane, qoftë EIP-s që vjen për Amerikanëve, domethënë, dhe le të krahasojnë. Nëse ato nuk janë rregull, atëherë ngrit për pikë pyetje. Po shtrohet pyetja, pse donat tona janë pranushme për një institucion si Agjencia Evropiane e Mbrojtjes Se raporti I Agjencisë Evropiane Mbrojtjes Mjedisit, raporti për gjendjen e ajrit në Evropë, ju ka referuar dhënat tona. Nëse nuk do të ishin të sakta dhe konform standardeve, dhënat tona nuk do të ishin mbrenda raportit të Agjencisë Evropiane. Ju propozoj të gjithëve ata që kanë pikë pyetje sa I përket të dhënave tona dhe monitorimit, që ti referohen jo institucioneve tona të Republikës Kosovës, që unë thamë që besojnë, Pa tjetër që besojnë. Edhe referohen ju Agjencisë Evropiane e Mbrojtjes Mjedisit. Është një institucioni më I besueshëm sa I përket edhe monitorimit mjedisit, po pasaqërisht si si sajrit në Evropë dhe me gjerë. Ma bëri shumë përshtypje një sharim që më bëtë pse zakonisht në kohët kur fillojnë bijen temperatura, në atën e kemi bijin që ajri është shumë më ndotur. Dhe shpesh herëthojmë që, diçka është ndodhë, po kemi ndotës më të mdhejnë. Unë e kuptoj, mbrojmje kemi të gjithë nevojen që të ngrohemi ndoshta dhe vetë në shtëpi tona, bëjmë ndezje të zjarit e gjitha këto, po realisht që dëra një spjegim edhe më I thellë se ka që sa mund të kuptojmë ne që nuk jemi njës të kësaj fushë. Po, pyetja juaj është shumë e vend, sepse në mbrëmje sidomos, orët pas ditës, fillojnë të ulen temperaturave, që janë, ka dy faktorë, që janë faktori antropogen dhe faktori natyror. Faktori antropogen është që ne I bëjmë ndotjen, ne I bëjmë atë shkarkim. Faktori natyror është që më varet nga parametrat këtë rast meteorologjik. Në kohë pas ditë, për shembull, kemi uljet e temperaturave, kemi rritjet e lagështis, edhe kemi në disa rast edhe munges të ajrit, në munges të shpecisë e erës në këtë rast. Dhe kur rriten këta parametra, dhe kur rriten parametrat ndos, ku njerës shkojnë në shpe, si do mos kje periuda, ne kemi edhe me mati që argumentojme edhe mati, kur shini online që, si do mos pe orës 4, bazdite, deri në ora 10, e kemi pikun më të lartë të ndotjes. Po ashtu e kemi në gjajshëm edhe në mëngjes, nga ora 6 deri në ora 9. Janë shumë faktorë. Faktori parë që ne shkojmë në shtëpi dhe ndezim zjam caktum për përgatitjet e ushqimeve e gjëra të tjera që janë të amisnis. Faktori dytë është që në periudhën prej orës 3-4 kemi të stërngarkuar qytetin me automjete. Faktori I tretë është që periudhën kur ne pecekëm është shpenzimi më I madh I energjisë dhe gjithë këto zhvillime kanë kostën që cilësia ajrit të rëndohet. Po nuk kemi ndaj shqetësim tjetër me parametra të tjerë, kemi vetëm me dy parametra, shtetet tjera kanë probleme edhe me parametra të tjerë që janë ndatës tjerë që ne I raportojmë, po ne kemi vetëm probleme me pluhur PM10 dhe 2.5 dhe kryesisht kjo vjen qoftë pej termocentralit, qoftë pej transportit, qoftë ekonomitë familjare, në Prishtina për shembull ka ngjecë me kogjenerim, me shtrirjen e kogjenerimit, e cila kishme ndikuar jashtëzakonisht shumë me përmirësimin e ndotjes së ajrit. Kemi për shembull mungesa të gjelbrimit në Prishtinë. Ka pas kohë
pjesë caktuar edhe ndërtim që ka një kosto sa I përket ndotjes së ajrit, janë shumë faktorë të cilët ne se flasim për mungesën e drunjve, mungesën e gjelbrimit dhe ndikimin që kemi në cilësinë e ajrit, është një tjetër fushë kogja e madhe që do të na duhet edhe shumë minuta të tjera për ta folur. Por do të flasim për ditën në vazhdim. Sot duan kum krejt për cilësinë e ajrit, të jemi realist. Mandej kur pam reagimin e institutit të shëndetit publik, u trazuam edhe më shumë, u shqetësuam edhe më shumë, por çfarë për ditët në vazhdim, çfarë mund të presi? Ne kemi thënë edhe vazhdimisht edhe nëse I merrni edhe raportet tona që janë zyrtare, në sezonin e verës kemi ulit të parametrave ndoc. Dhe në këtë tash kemi hyrë në sezonin e dimrit, edhe kanë filluar parametrat të rriten. Po e potencej, muaj shtator nuk kemi pas asnjë rast me tejkalime. Në fund të muajit tetor kemi pas disa raste me tejkalime të pluhurit dhe nëntori. Dhe nëntori dhjetori, kjo varet edhe prej parametrave meteorologjik, do të kemi ditë që do të kemi tejkalime të parametrave apo standardeve sa I përket cilësisë së ajrit. Na presin domethënë ditë me tejkalime dhe me ajër të ndotur. Se sa do të jetë ai, do të jeni të informuar në kohë reale dhe për çdo Dhe krejt kjo po varet prej asaj që e tham në fillim të kësaj bisede. Do të kemi ullje të temperaturave, më shumë mjegull edhe më shumë nevoj për të ngruhur, për shpërndzuar energji dhe një ajër më të ngrohtë. Po ne mund t'i kontribuojmë kësajna duke rujt këtë rast, temperatura qoftë në brendshme, duke kursy automjetet tona që të përdorim edhe trafikun urban, të hecëm pak ma shumë dhe ti kontribuojmë se cili në format që ne I dim tash. Atë sa mundem. Atë sa mundem që ta kemë ajrin ma të pastër dhe që të levizëm lirshëm. Zotri Shala, falim të rritë shumë për këtë bisedë dhe për gjitha informacionet që sotë në ne.